popi, zoti pa. Në teatrin e qytetit të Gjakovës u shfaq premiera komedisë Zërat Paskene. Ky tekst i Michael Frayn erdhi në energjinë e regjisorit Ilir Bokshi, i cili solli në skenë aktorët si Mirvete Kutishi, Edmond Hafizademi, Bujar Ameti, Vlera Pylla, Valon Pallaska, Besford Berberi, Yl Kalota, Ylber Mehmeti dhe Altina Kusari. Frayn luan me konceptin e shfaqjes brenda shfaqjes, që në këtë rast quhet asgjë veshur. Një lloj shfaqje në të cilën vajzat e reja vrapojnë rrotull në të brendshmet e tyre. Meshkujt e moshuar lëshojnë pantallonat dhe shumë dyrë që hapen e mbyllen. Asgjë veshur është vendosur në një mulli të shekullit të 16, që është ndryuar në një vend qendrim modern, në të cilin kërkohen qira gjinë. Autori fiktiv i kësaj shfaqje quhet Robin Hausmonger. Në shfaqjen brenda shfaqjes ishin 6 aktorë, 3 meshkuj dhe 3 femra. Një regjisor, një inspektor skene dhe një asistent i inspektorit të skenës. Aktorët luajnë në skenë derisa po realizohej premiera dhe kjo ishte një risi për adhuruesit e artit skenik. Komedia e njohur botërore Zërat Paskene komunikoi shumë mirë me publikun në sallë, i cili e vlerësoi me duart trokitje të gjata lojën e aktorëve. Ndërsa regjisori Bokshi falenderoi ata për punën profesionale. Kam dashur të sjell gaz, lumturi, humor, me sjell ndjenjë të mirë te publiku i Gjakovës. Me këtë entuziazëm dhe me vrull e bëm këtë shfaqje që është plot dinamike dhe plot humor. Është besata herë rradha si që punojnë në Gjakovë dhe gjithmonë jam i kënaqur me qytetin tim dhe me punën që bëhet në këtë teatr. Shfaqja ishte ndarë në dy akte. Shumica komedisë u shpalos me variacione të ndryshme në secilin version, ku kaosi jashtë skenës ndikon në shfaqjen brenda skenës, me një numër të madh të lashave. Roli im ishte një aktore e moshume, e cila në pleshni i ka grumbullu disa para dhe ka mbledh një grup aktorsh për me ndërtu një shfaqje. Karakteri saj edhe njëtën e përdiqme është të tjilë që i harën gjanat, kështu që edhe u manifestu edhe gjatë lojë e si me këtu. Për punë s'kam qatë flasë, me i lirin nuk përtoj me shku me përgati shfaqjen kudo. Ajo është i mrekullueshëm, për mua është numër 1. Iliri. Ka pas shumë ritëm si shfaqje edhe për gjithë se cilin ka qenë një vështërsi e madhe, se se cili kemi pas nga dy rolet, përfshime në shfaqje edhe mrena në shfaqje, edhe normalisht që është desh një punë e madhe dhe na kemi punu para dite, mas dite, shqyqër zotit e kemi pas një regjisori cili së shlodh kur me ne edhe pavarësisht stresi që a i ka mujtë mi pas, është marë dhe na ka uzu se cilin se qysh me vepru edhe aja na ka një mushon. E veçante kësaj shfaqje ishte edhe skena cila pas 34 viteve u vu në lëvizje. Kemi mendu që ta bëjmë edhe me rota, mirë po kemi pa që ka qenë pa mundshme aja të bëhet. Kjo shfaqje definitivisht është shfaqje skenografisë, po mos të realizohej rrotullimi i skenës, pastaj këto 7 dyrt, shkallët, ka qenë pa mundshme. Be kemi diskutuar edhe me Ilirin, unë pak ka shumë ju kom frigu kësajnë, sa kemi me pas mundësi të realizojmë, po ja që ja dolem, edhe pse me shumë pak njerëz, me 3 persona kemi realizu gjithë skenografinë. Sinqerisht është i vetmi njeri që kom taku që thëtë po banë, kur nuk thëtë zbanë, s'muna, edhe shumë punëtori madhë, po është edhe Beni, edhe Dzeni, edhe krejt njerëzit që punojnë të atë Gjakovës se dojnë, qëto shfaqje që bëhet me energjinë edhe me entuziasmin e njëjtë. E nësa këtë qënë bashkëpunëtor aktorët për me realizu shfaqen? Shumë, se kjo shfaqje është, kjo shfaqje është punë ekipore, cilën është gati në kajtët futbolit. Duhet më konë shumë të koncentrum për me pasu tekstin mirë, për më konë njëtën nivel me zo e me krejt me energji që është shumë e nevojshme. Sala teatrit ishte e mbushur nga dashamirë të artit skenik, të cilit ishin ardhur për të parë këtë premierë. Shfaqja është shumë zbavitse, e punu me përpikni, se më fakt duhet me qenë jo veç regjisori mirë, për dhe matematicianti mirë për me arrit me atë pjesën e sinkronizimit para skenës dhe prapa skenës, një lojë shumë e mirë aktorësh, një kostimografi shumë e mirë të aktorëve, gjithashtu, edhe skenografia ka e shumë e veçanë. Kështu që përmëj me thunë që me të vërtet jo më kënojë sonë të me një shfaqje shumë të mirë, urime e Teatri Gjakovës, për gjithashtu edhe Ilirit.
Asistenti regjisë ishte Butrin Pasha. Skenografinë e kësaj shfaqje ka përgatitur Petrit Bakalli. Për kostumografinë është përkujdesur Valmira Ramani. Ndërsa për muziken Artan Kastrati, si dhe për kthimin e tekstit e ka bërë Shkëlqen Berisha.